Përshëndetje gjithëve të nderuar shikues, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Ministra e Drejtësisë e cilëson të jashtëligjshëm vendimin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë që i dha leje prindërore gjyqtarit Gjingjoni. Sipas e Tilda Gjonit, vendimi u mor pa shumicën e duhur dhe në mënyrë të fshehtë. Gjingjoni tha për News24 se procedura u zhvillua brenda kornizës ligjore dhe siguroi se leja nuk e përjashton atë nga vettingu. News24 ishte në Brenok të Hasit, ku policia zbuloi një laborator për prodhimin e heroinës dhe një sasi të madhe droge. Mes të arrestuarve ishin edhe 3 anëtar të familjes Shuti. Rrugtimi i drogës fillonte në Turqi dhe përfundonte në Europë. Biznesmeni shkodran Pjerin Kaçi është qelluar me armë zjarri teksa dilte nga makina e tij në fshatin Sektor të njësisë Velipoj, por ju shpëtoi plumbave. Autorët e atentatit janë ende të panjohur për policinë. Një 28 vjeçar nga Tirana u arrestua me 4 mina me telekomand. Petraq Kote u kap nga policia teksa priste blerësit e mallit në Mengel të Elbasanit. Ish-ministri i jashtëm grek deklaroi se publikimi i të dhënave për financimet sekrete rrezikon bashkëpunëtorët me të dhëna false sipas interesave. Ai tha se gjatë 4 viteve kur drejtoi Ministrinë e Jashtme, Greqia rifitoi rolin strategjik dhe gjeopolitik. Në Shqipëri kreu i PD-s shpëtimi drizje i quajti tradhti kombëtare financimin e mediave shqiptare nga Greqia, ndërsa i kërkoi presidentit Meta të mbledh Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Parlamenti i Maqedonisë miratoi propozimin për të ndryshuar emrin e vendit në Maqedoni e Veriut. Mes 80 deputetëve që votuan pro ishin edhe 8 deputetët opozitar. Këta të fundit u përjashtuan nga partia. Arabia Saudite konfirmoi vdekjen e gazetarit saudit në Washington Post Xhemal Khashoggi, duke thënë se vdekja e tij erdhi pas një grindje fizike brenda konsullatës saudite në Stamboll. Ministria e Drejtësisë e cilëson të jashtëligjshëm vendimin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë që i dha leje prindërore 2 vjeçare gjyqtarit Gjingjoni. Sipas kreut të këtij institucioni e Tilda Gjona, i vendimi u mor pa shumicën e duhur dhe në mënyrë të fshehtë. Gjingjoni tha për News24 se leja prindërore, procedura për të u zhvillua brenda kornizës ligjore dhe siguroi se leja nuk e përjashton atë nga vettingu. Ministria e Drejtësisë Tilda Gjona i deklaroi se në mbledhjen e fundit KLD ka miratuar një vendim në shkelje të plotë të ligjit, jashtë rendit të ditës dhe të panjoftuar më parë, duke i dhënë leje prindërore për 2 vjet gjyqtarit Gjingjoni, me argumentin se është bërë baba dhe i duhet udhëtojë drejt Gjermanisë, atje ku jeton bashkëshortja e tij. Sipas ministres, vendimarrja e KLD-s është e palishme dhe duhet të shfuqizohet për faktin se në votim nuk ishin të pranishëm 2/3 e anëtarëve të Këshillit dhe sepse me gjithë konfliktin e interesit, Gjingjoni votoi për veten e tij. Kjo kërkesë e pranuar në mënyrë haptasi të palishme është miratuar me votim nga anëtarët prezent të KLD-s, çka e bën shumicën e këtij institucioni edhe një herë autore të një vendimarrje haptasi të palishme. Duke përfshirë në rendin e ditës, në fund të mbledhjes, shqyrtimin e kërkesës së gjyqtarit Gjingjoni dhe duke vendosur miratimin e saj, me argumentimin se është bërë me vajzë dhe do t'i duhet shpesh vizita udhëtime në shtetin gjerman ku jeton familja e tij, KLD është riafirmuar edhe një herë si mishërim i drejtësisë së vjetër, klienteliste dhe të korruptuar. Ky akt administrativ i KLD-s, si një akt i ndërmarrë në procedurë të parregullt, është përjedhoj absolutisht i pavlefshëm. Në këtë mbledhje, që është një déjà vu e turpshme, kërkesa në fjalë është shqyrtuar në mënyrë të palishme në fund të mbledhjes. Për më tepër, bazuar në parashikimet ligjore, KLD mund të marrë në shqyrtim dhe të vendosë për çështje që nuk janë përfshirë në rendin e ditës vetëm me votat e 2/3 të gjithë anëtarëve, në mungesë të kuorumit të nevojshëm, madje duke përfshirë dhe vetë votën e Gjingjonit, i cili ka votuar për veten sikur më parë në historinë e saj. Gjona i tha se në rast se KLD nuk e shfuqizon këtë vendim, do i drejtohet gjykatës dhe organeve të vettingut. Do t'i drejtohem zyrtarisht këtij institucioni që të shfuqizoj si absolutisht të pavlefshëm këtë vendimarrje të marrë në shkelje të rëndë dhe flagrante të ligjit. Në të kundërt, kërkesa do t'i drejtohet gjykatës për të anulluar këtë akt haptazi të palishëm, si dhe Komisionit Vettingut me një kërkesë publike
për largimin nga gjyqësori të gjithë atyre që kanë ngritur dorën kundër ligjit. I pyetur nga News24, gjyqtari Gjin Gjoni, një herë antar i KRD-s, deklaroi se kërkesa për lejen prindërore është bërë brenda kornizës ligjore dhe se nuk është e vërtetë që ai ka votuar për veten e tij. Kërkesa ime për leje prindërore është bërë brenda kornizës ligjore. Kvorumi për vendimarrje në Këshillin e Lartë të Drejtësisë ka qenë i plot. Nuk është hera e parë që Këshilli i Lartë i Drejtësisë miraton leje të kësaj natyre. Deklarata e ministres së Drejtësisë është nonsens dhe e pabazë. Vetë ministrja mungoi në mbledhjen e Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ndërsa nuk është e vërtetë që votova për veten time. Duke vijuar, gjyqtari Gjin Gjoni siguroi se leja prindërore nuk e përjashton atë nga vettingu dhe as nuk e shtyn këtë proces. News24 shkoi në Brenok të Hasit ku policia zbuloi atje ndjes një laborator për prodhimin e heroinës dhe një sasi të madhe droge. Në pranga kanë rënë 5 persona, mes të cilëve edhe 3 anëtar të familjes Shuti. Gazetaria Doriana Bezdat tregon se rrugtimi i drogës niste në Turqi dhe përfundonte në vendet e Europës. Pas kësaj dere ndodhet banesa e Xhevit Shutit, në oborin e të cilës është gjetur një laborator i përpunimit të heroinës. Nga ndërhyrja e policisë si gjurmë kanë mbetur vetëm këto doreza dhe kjo mask, me të cilat ndërhyu policia dhe sekuestroi rreth 160 kallëp heroin, ku secila peshonte rreth 990 gram. Në fshatin e vogël të Brenogut ka rënë qetësia. Policia është larguar dhe 25 shtëpit e këtij fshati janë kthyer rutinës. Në derën e laboratorit ku u gjet heroina qëndrojnë vetëm 2 punonjës policie, që nuk lejojnë askënd që të deportojnë në brendësi të tij. Lënda narkotike e dyshuar heroin me peshë rreth 150 kg është transportuar. Askush në fshat nuk flet për atë që ndodhi mëngjesin e së premtes, apo për laboratorin e drogës. As familjarët e të arrestuarve nuk flasin. Daja i Xhevit Shutit tha për News24 se nuk ka dieni se me çfarë merreshin nipërit e tij, ndërsa motra e Xhevitit dhe bashkëshorti i saj thanë se policia i ka terrorizuar duke arrestuar Xhevitin dhe bashkëshorten e tij Anilën, të cilët kanë lënë vetëm 2 fëmijët e mitur dhe nënën e paralizuar. Zyrtarisht policia nuk është shprehur gjatë në lidhje me këtë operacion. Burimet thonë se operacioni, i ndërmarrë në bashkëpunim me agjencitë ligjzbatuese në rajon dhe Europë, është ende në vijim. Në Shqipëri në pranga janë vënë vetëm 5 persona, 3 prej të cilëve nga familja Shuti, në banesën e të cilëve u gjet laboratori i drogës. Laboratori ishte vendosur në periferi të fshatit Brenog, jo shumë larg Kuksit. Për të mbërritur aty duhet të përshkroje rreth 5 kilometra. Pas lokalizimit të laboratorit, policia e mbajti në vëzhgim me dron zonën dhe për të ndërhyrë shfrytëzoi mbërritjen në shtëpinë e Xhevit Shutit të një traktori me lëndë drusore. Mëngjesin e së premtes forcat speciale të policisë vunë në pranga 3 antar të familjes Shuti, si edhe 160 kallëpët e heroinës të mbështjellme me natriban, gati për transport, lëndë narkotike në përpunim, aceton e të tjerë. Policia sekuestroi gjithashtu edhe një sasi të konsiderueshme opiumi, bim kjo bazë për krijimin e heroinës. Kjo lëndë dyshohet se ka ardhur nga Turqia. Me ndihmën e disa shtetasve nga Gjakova të identifikuar nga policia, ajo mbërrinte në këtë fshat të Hasit ku kthehej në heroin. Dyshimet e policisë janë se më pas ajo transportohej për në Durrës me destinacion final vendet e Europës. Personi më i rëndësishëm në këtë skem trafiku është Xhevit Shuti. Ai rezulton me precedent penal pasi vite më parë është dënuar në Turqi për narkotik. Xheviti dispononte një fugon me të cilin bënte çdo ditë aksin Has-Durrës dhe kthim, po hetohet edhe për vëllezërit e tij, të cilët merren me transport ndërkombëtar. Megjithatë, roli i tyre nuk është përcaktuar ende nga policia. Biznesmeni shkodran Petrit Kaçi është qelluar me armë zjarri teksa dilte nga makina e tij në fshatin Sektor të njësisë Velipoj, por ju ka shpëtuar plumbave. Autorët e atentatit janë ende të panjohur për policinë. Qellohet me armë zjarri makina e një biznesmeni në fshatin Sektor të Velipojës. Automjeti në pronësi të biznesmenit Pierin Kaçi, një kohësisht edhe aktivist i Partisë Demokratike,
është qelluar 2 ditë më parë pranë një lokali në Velipoj. Sapo biznesmeni ka zbritur nga makina, persona të pa identifikuar kanë qelluar me armë zjarri drejt makinës, ndërkohë që Pierin Kaçi ka nxituar të futet në një lokal për t'u shpëtuar plumbave. Mjeti tip Kajron me targa AA 497 UK është qelluar në pjesën e përparme dhe të pasme të tij. Pas kësaj ngjarje, autorët janë larguar me shpejtësi. Edhe pse policia ka mbërritur në vend ngjarje pas ditën e 18 tetorit, ende nuk ka një njoftim zyrtar për këtë atentat ndaj biznesmenit. Biznesmen në fushën e hotelerisë dhe autoshkollës, Pierin Kaçi, i pyetur nga News24, ka thënë se nuk ja ka idenë pse ka ndodhur kjo ngjarje, për shkak se nuk ka konflikte me askënd, por ka dyshime se mund të ketë ardhur për shkak të bizneseve të tij. Gjithkund, jo sot, po vazhdimisht ushtrojmë presion dhe terror. Dënojmë çdo akt dhune nga do që të vijë dhe çdo që të vijë. Shqipëria është në prag të destabilitetit dhe jo thjesht nga bandat, por më shumë nga bandat në pushtet se nga bandat e rrugës. Një 28 vjeçar nga Tirana është arrestuar në Elbasan pasi u gjetën 4 mina të telekomanduara me shpërthim në distancë. Petraq Kote u kap në flagrancë nga policia në një lokal në fshatin Mengël, teksa priste blersin e minave. Forca e ligjit ka goditur një tjetër rast të trafikimit të bombave me telekomand në Elbasan. Në prangat e policisë ka rënë Petraq Kote, 28 vjeç banues në Tiranë. Operacioni i policisë u zhvilluar në ambientet e një lokali në fshatin Mengël të njësisë administrative Labinot Fush. Në momentin e sekuestrimit, bombat ishin të montuara, ku dyshohet se do të përdoreshin në një ngjarje kriminale. 28 vjeçari dyshohet se po priste blerësin e bombave të telekomanduara brenda në lokalin ku arrestuar në flagrancë. Gjatë kontrollit Petraq Kotes i u gjetën 4 mina me shpërthim në distancë, të pajisura me aparat telefonit celular me bateri, fije përcjellëse dhe magnet, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Policia dhe grupi hetimor po vijojnë hetimet për identifikimi dhe kapjen e personave, të cilët do të ushiteshin minat. Një 39 vjeçar në Korçë ka dhënë fund jetës duke u djegur me benzinë automjetin e tij. Të pyetur nga News24, familjarët e 39 vjeçarit thonë se janë të shokuar nga ngjarja pasi djali nuk kishte shfaqur probleme. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e së premtes në lagjen numër 1 pranë kampit të punëtorëve në Korçë, ku një person ka gjetur vdekjen pasi u vetë dogj në automjetin e tij. Gjergji Babu, 39 vjeç, pasi kishte marrë një sasi benzine në një bidon plastik në një nga karburantët e qytetit, dyshohet se i ka vënë flakën vetes brenda makinës, ku përpasoi janë ndjegur plotësisht 39 vjeçari dhe mjeti tip Benz me targa AA 911 HJ. Si pasojë e flakëve të automjetit janë dëmtuar dhe 3 automjete të tjera që gjendeshin të parkuara aty afër. Me slotëve dhe dhimbjes, Tezja 39 vjeçari tregon për News24 se Gjergji nuk vuante dhe nuk kishte shfaqur shenja depresioni. Nuk kishte as probleme ekonomike që mund ta çonin në këtë akt ekstrem. Asnjë lloj problemi. Gjergji ishte shumë mirë, tjatin e kishte në Amerikë, me 2 shtëpi ishte, s'kishte ndonjë gjë. Nga në ekonomike ishte shumë mirë, nuk e di mas vetë. Në vjen të ullë rastim se nuk tim nga t'ja mbajtë. A i rinte vetëm me të kushëririn. Dilin për kafe, dilin kështu, a i punonte. Gjergji Babu jetonte vetëm me gjyshen e tij. Babai me të motrën jetonin prej disa vitesh në Amerikë, ndërsa ëma kishte ndërruar jetë disa vite më parë. Parlamenti në Shkup miratoi me 80 vota propozimin për të ndryshuar emrin e vendit nga Maqedoni në Maqedoni e Veriut. Mes deputetëve që votuan pro, 8 janë nga partia opozitare, VMRO, DPMNE dhe menjëherë janë përjashtuar prej saj. Parlamenti i Maqedonisë ka miratuar të premten propozimin për ndryshimin e emrit të vendit. 80 deputet, 8 prej të cilëve nga partia më e madhe opozitare, VMRO, DPMNE, votuan në favor të ndryshimit të emrit nga Maqedoni në Maqedoninë e Veriut, duke arritur shumicën e 2/3 që nevojiten për të miratuar ndryshimet kushtetuese. Por pa votat e partive shqiptare të opozitës, Aleancës për Shqiptarët dhe kraut tjetër të lëvizjes Besa, nuk do të arrijej shumica e kërkuar. Votimi u desh të përsëritej dhe votimi i erës së dytë
u bën në mënyrë publike, duke u prononcuar se cili ligjvënës në mënyrë individuale. Sa kaq, 8 deputetët e VMRO-DPMNE-s njoftuan se votën e tyre e japin me disa kushte. Të pranohet një amendament që do të garantojë identitetin Maqedonas. Të jepet garanci nëse Greqia nuk e ratifikon marrëveshjen me Republikën e Maqedonisë, atëherë të anulohen amendamentet që do të miratohen nga Parlamenti i Maqedonisë lidhur me ndryshimin e emrit të vendit. Ndryshimi i emrit të bëhet shkallë-shkallë. Menjëherë pasi 8 deputetët dhanë votën pro, kreu i VMRO-DPMNE-s, Mickoski, i përjashtoi nga partia duke u shprehur se nuk arrin t'i kuptojë ata. Votimi i vendimit për nevojën e ndryshimeve kushtetuese i hap rrugën përgatitjeve të projekt amendamenteve dhe debatit në parlament. Qeveria ka një afat prej 15 ditësh që t'i dorëzoj parlamentit projekt amendamentet. Në fazën e fundit, pasi të ketë përfunduar debati dhe të jenë miratuar ose refuzuar amendamentet që mund të paraqiten edhe nga deputetët, duhen 2/3 e votave të përgjithshme, ose 80 vota gjithsej për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Megjithatë, marrëveshja midis Republikës së Maqedonisë dhe Greqisë do të jetë e vlefshme vetëm atëherë kur atë ta ketë miratuar edhe Parlamenti grek. Sa kaq, kryeministri Zaev, pas procesit të votimit, tha se kjo është një ditë historike. Deputetët e opozitës, të cilët dhanë votën, ndoqën vullnetin e popullit. U shpreh Zaev duke shpresuar se Maqedonia do të jetë pjesë e familjes europiane. Ai përsëriti nevojën për pajtim dhe falje në lidhje me ngjarjet e dhunshme të 27 prillit 2017 në parlament. Votimi i propozimit për emrin e ri të vendit në Parlamentin e Maqedonisë është përshëndetur nga presidenti i Shqipërisë Ilir Meta, ministri i jashtëm Ditmir Bushati dhe nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Meta e cilëson votimin një hap të rëndësishëm, shpresë dhe besimi. Sipas tij, procesi i anëtarësimit të Maqedonisë në NATO dhe BE është në rrugën e duhur, ndërsa për ministrin e jashtëm Ditmir Bushati ky votim është një hap i madh drejt realizimit të marrëveshjes së Prespës. Edhe kryedemokrati Lulzim Basha thotë se ky proces i hap rrugë ndryshimeve kushtetuese që mund dësojnë anëtarësimin e saj në NATO. Ndërkohë që Maqedonia po hyn në rrugën e zbatimit të marrëveshjes së Prespës, Tsipras merr postin e ministrit të jashtëm. Pararsi i tij Nikos Kozias deklaroi se akti publikimit të dhënave për financimet sekrete rrezikon bashkëpunëtorët me të dhëna false sipas interesave. Ai tha se gjatë 4 viteve kur drejtoi Ministrinë e Jashtme, Greqia rifitoi rolin strategjik dhe gjeopolitik. Aleksis Tsipras mori me ceremoni postin e ministrit të jashtëm të Greqisë pas dorëheqjes së Nikos Kozias. Ceremonia u krye në sfondin e mbledhjes në Kuvendin Maqedonas, ku u hodhën hapat e para drejt ratifikimit të marrëveshjes së Prespës. Kryeministri Tsipras, ish-ministri Kozias dhe zëdhënësi i qeverisë greke përshëndetën votimin. Tsipras ka uruar mikun e tij Zoran Zaev për arritjen, duke konsideruar hapin e parë drejt suksesit të përbashkët dhe së ardhmes paqësore të rajonit. Ministri i Mbrojtjes Panos Kamenos ka nxituar të akuzojë për një rezultat që erdhi pas ryshfeteve miliona euro, akuzë që u përgënjeshtrua menjëherë nga zëdhënësi i qeverisë maqedonase. Ndërkaq, ish-ministri Nikos Kozias ka deklaruar pas ceremonisë në presidencë se gjatë këtyre 4 viteve, Greqia ka hedhur hapa kolosal në rifitimin e rolit strategjik dhe gjeopolitik, duke u bërë një vend që jo vetëm dëgjohet, por edhe i kërkohet mendim. Në lidhje me rinovimin e paktit të miqësisë me Shqipërinë, Kozias ka deklaruar se arritëm të vendosim në tryezën e negociatave një agent me probleme të hapura mbi 70 vjet. Kemi kryer njohjen reciproke të arritjeve diplomatike dhe realizuam zhvarrosjen e eshtrave të dëshmorëve të luftës. Në lidhje me kufirin detar, Kozias deklaroi se politika e jashtme greke ka hapur dhe realizuar një hap të rëndësishëm politik, pasi zgjeruam sovranitetin e vendit. Ndërsa në lidhje me fondet sekrete, ka deklaruar se për herë të parë është bërë transparent. Sipas tij, ato janë miratuar me ligj në parlamentin grek, me të dhëna të plota. Kozias konsideroi mungesë serioziteti, vënie në rrezik të shtetit, por edhe rrugaçëri, aktin e publikimit të dhënave, që sipas tij rrezikon bashkëpunëtor me të dhëna false, sipas interesave. Pas publikimit të skandalit se Greqia ka paguar dhe bler disa media në Shqipëri për të bërë shkrime dhe për të mbrojtur interesat e saj, kreu i PD-s Shpëtimit Rizi kërkon nga presidenti i Republikës të mbledhë Këshillin e Sigurisë Kombëtare.
Sipas Idrizit duhet të dalin mediat që kanë marrë para dhe përfituesit të shkojnë në burg. Skandalin e blerjes së medjave dhe disa analistëve shqiptar nga Greqia e kishte paralajmëruar para disa kohësh, tashmë që ai u hap dhe nisi nga vetë shteti helen. Shpëtimi Idrizi ka kërkuar reagim nga të gjitha instanca shtetërore. Kërkesën e parë kishte për presidentin e Republikës Ilir Meta. Ne sot jemi në një emergjencë kombëtare e akuza të rënda për tradhti kombëtare. Në këto kushte, ne i kërkojmë presidentit të Republikës së Shqipërisë të mbledh urgjentisht Këshillin e Sigurisë Kombëtare, të vënë në lëvizje gjithë agjencitë ligjzbatuese për të hetuar e dhënë prapa dyret qelisë ata që kanë marrë para, e të kërkoj informacionet e nevojshme për të kuptuar sasinë e vërtet të fondeve të zeza sekrete, qëllimin dhe ndikimin real që kanë pasur këto fonde në manipulimin e opinionit publik dhe vendimarrjen e shtetarëve shqiptar. Kreu i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet ka bërë dhe një thirrje për prokurorinë e përgjithshme, e cila sipas tij do të ndërmarrë hapa të menjëhershëm, por dhe nuk ka kursyer ironinë për kryeministrin Rama dhe ministrin e jashtëm Ditmir Bushati. Ç'po bën sot Prokuroria e Përgjithshme e Shqipërisë, kur dje Prokuroria e Athinës ka nisur hetimet për nxjerrje të sekretit shtetëror. I kërkojmë urgjentisht Prokurorisë së Përgjithshme që të hetojë cilat janë portalet, gazetat, televizionet, gazetarët, biznesmenët, OJQ-t, ç'po bën sot kryeministri i Shqipërisë, kur dje kryeministri grek doli të përgënjeshtronte dhe të kërcënonte për nxjerrje të sekretit shtetëror grek. Ftoj ministrin Bushati të vazhdojë të përshëndes bashkëpunimin e turpshëm me homologun Kocias, të investuar direkt me fonde sekrete në dëm të interesave kombëtare. Në mediat greke ka shpërthyer skandali ku thuhet se Greqia ka paguar rreth 45 milion euro për bler mediat shqiptare në mënyrë që të mbrojnë interesin e Greqisë në Shqipëri. Partia Demokratike denonson se procesi i vettingut në polici është ndërprer. Shkak sipas Selis Blu është bërë zbulimi i 534 drejtuesve të policisë, të cilët kanë patur lidhje me sigurimin e shtetit. Partia Demokratike thosë se Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj po përpiqen që të mbyllin këtë skandal. Vettingu në polici është ndërprer për shkak se 534 drejtues të lartë të kësaj organizate kanë rezultuar se kanë pasur lidhje me sigurimin e shtetit. Është ky denoncimi që vjen nga Partia Demokratike. Në një dalje për mediat, Gen Strazimiri tha se verifikimi nga autoriteti i dosjeve është ndërprer pas një ndërhyrje të Ardi Veliut. Strazimiri kërkoi që të publikohet lista me drejtuesit e policisë që kanë pasur lidhje me sigurimin e shtetit. Nga verifikimi i formularëve, autoriteti i dosjeve ka gjetur se kupola e lartë e policisë së shtetit përbëhet në fakt nga individ kryekëput të lidhur me organizatën më gjakatare të vendeve komuniste sigurimin e shtetit. Skandali po mbahet i fshehtë nga ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj, një hetues i regjimit të diktaturës, por gjurmët e skandalit janë lënë në zyrat e autoritetit të dosjeve. Partia Demokratike është vënë në dijeni se verifikimi është ndërprer pasi takimi mes kryetares së autoritetit të dosjeve Gentiana Sula dhe drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu. Partia Demokratike i kërkon Gentiana Sulës të mos bëhet vegël e sigurimit të shtetit për të bëjnë publike pavonesë listën me 534 drejtues të lartë policisë së shtetit të lidhur me sigurimin. Sipas deputetit demokrat, aktualisht numri i bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit në polici është më i madh se në vitin 1997. Deputeti i Partisë Demokratike Edmund Spahu paralajmëron publikimin e videopërgjimeve të tjera nga opozita, veprime këto të kushtëzuara me largimin nga organi akuzës të mbështetësve të qeverisë. Si ftuar në emisionin Politika Online, Spahu shpreh se vettingu në politik nuk bie ndesh me reformën në drejtësi. Partia Demokratike ka materiale që faktojnë skandalet të qeverisjes. Nga studio e emisionit Politika Online në Gazeta Shqiptare dhe Balkan Web, deputeti Edmond Spaho pohon ekzistencën e videopërgjimeve të tjera, teksa mbetet hermetik për momentin e publikimit të tyre. Skandale për këtë qeveri ka pafund. Në momentin e duhur, sigurisht që do të bëhen publike. Jini të sigurt që kjo qeveri është nga maja e kokës deri në fund këmbë e mbushur me skandale. Kur të arrim ta zhveshim prokurorin nga njerëz tillë që i shërbejnë majorancës, si kjo prokuroria e përgjithshme apo ajo që drejton prokurorinë e krimeve të rënda, do të shikoni se çfarë xhevajiresh
disponohen në lidhje me përzierjen e kësaj magjorance me krimin e organizuar. Sipas Pahos, forca për të larguar qeverisjen aktuale mbetet në dorë të qytetarëve, ndërsa komunikimi i koduar i kryeministrit është taktik për të tërhequr vëmendjen. Qeverinë e rrëzojnë qytetarët. Janë qytetarët që duhet marrin në dorë fatet e tyre dhe të reagojnë në përputhje me dëmin që ju është bërë atyre nga kjo qeverisje. Her pas here kur ka një problem të madh, siç është ky i fundit, hedh në shashk për të tërhequr vëmendjen. SPAO shprehet se vettingu në politik nuk bie ndesh me misionin e SPAK-ut dhe Byros Kombëtare të Hetimit, pasi qëllimi i tij është krijimi i një filtri për pjesëmarrjen në politik. Bëjmë një shkëputje publicitare, rikthehemi sërish pas pak. Një ditë pas ngjarjes së rëndë ndodhur në fabrikën e Çimentos në Elbasan, ku një 56 vjeçar humbi jetën dhe një tjetër u plagos rënd, policia ka arrestuar dhe proceduar penalisht 4 punonjës të kësaj fabrike. Ata akuzohen për shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë. Pas ngjarjes së rëndë mesditën e së premtes në fabrikën e Çimentos në Elbasan, ku një 56 vjeçar humbi jetën dhe një tjetër u plagos rënd, policia ka arrestuar edhe proceduar penalisht 4 punonjës të kësaj fabrike. Në pranga për shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë kanë rënë tekniku i ndërtimit të fabrikës, Gëzim Jaçellari, dhe menaxheri në departamentin e shpërndarjes Gëzim Spaho. Po ashtu, proceduan penalisht inxhinieri me iniciale VJ 54 vjeç dhe përgjegjësi i turnit MS 52 vjeç. Këta persona nuk zbatuan rregullat e mbrojtjes në punë, të cilat shuan në humbin e jetës së 56 vjeçarit Musa Sula, si dhe plagosin e Tomor Mjekërzakut, 65 vjeç. Musa Sula gjatë punës në fabrikë u mbulua nga tonelata çimentoje çka i mori jetën dhe u desh më tepër se një orë që punonësit e shërbimit të zjarfikses të nxirrnin trupin e viktimës. I plagosuri Tomor Mjekërzaku, i mbuluar nga një sasi më e vogël çimentoje, u dërgua me urgjencë në spitalin e Elbasanit, në të cilin po merr mjekimin e duhur dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Familjes së 56 vjeçarit që humbi jetën në fabrikën e Çimentos u shtua edhe një tjetër tragjedi. Disa vite më parë, 2 vajzat e tij humbën jetën aksidentalisht teksa konsumuan kërpudha vdekjeprurse. Të afërmit e Musa Sulës, pavarësisht masave të marra për përgjegjësit e fabrikës, i bëjnë apel shtetit të zbardhet ngjarja e plot. Fatkeqësi shumë e madhe. Kompania do të shikoj me përparësi këtë fatkeqësi që ka ndodhur kësaj familje, sepse edhe më përpara ka ndodhur fatkeqësi më e madhe, i kanë vdekur dy vajza. Është humbje shumë e madhe. Ka qenë njëri i përkryer. Duhet shifet me përparësi. A është njëri familje në nevojë?